إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فلندريمت تاكوين الله تماثروار أتى فلندروين بريتين ديهن ضفال يكركوين أتى وظن الله نكاكوش هوم بذي أتى الله إلنا هوم بي نكاكوش وظن. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, dhe dëshmojmë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguari i tij. Të nderuar vëllezër, e kemi kuptuar edhe e përjetojmë për çdo ditë të jetës sonë se gjithë të mirat i kemi prej Allahut të madhruar. Gjithashtu e përjetojmë se Allahu i madhruar është shumë i mirë me neve dhe na jep më tepër se sa presim. Por jeta e kësaj bote me gjithatë mbetet sprov, dhe Allahu i madhruar nuk e ka bo të përkryeran, nuk e ka bo të përkryeran edhe matë mirën në këtë dunja. Të përkryeran edhe matë mirën që ashtë gjennete e kalon në ahiret, ndërsa këtë dunja e ka bo dunja të sprovës. Dunja e sprovës do në me thonë, mos me funksionu pikrisht ashtu qysh ki qefti. Ma dje mos me funksionu pikrisht ashtu qysh e kupton ti, por prap jemi dëshmitar se në pjesën dërmuese të rasteve në jetën tonë, jeta jonë funksionon jo qysh zdojna na, po as qysh nuk e presin. Dhe gjindemi shpeshen situatat atila që nuk e kemi prit ndryshe, po ka ndodhë ndryshe. Po ndalë në vesti një pjesë të një aspekt për arsye se shumë i rëndësishëm e regulon jetën tonë nëse arrim me e kuptu këtë pikë. Edhe ato të mira cilat i kemi prej Allahut të madhruar, atë gjendje ekonomike, atë gjendje materiale, atë standard jetësor, po edhe të arritunat tjera, në karrierë, në sukseset, ndryshmet, profesionet, po edhe shëndetje edhe kështu me radhë. Në të gjitha këto, për një me jenë shumë të mira, por nuk është në gjendje asë një njeri me ishi ju, ashtu që shduhet, nëse nuk është i knaqën me to. Dhe mungesa e kësaj knaqësie me atë që robit i ka dhënë Zoti, sa do i pasun me kon, ai rob prapë e bën të pa gatshëm për me i shiju ato mirësi. Për atë arsye, pasunia e vërtet, pasunia reale, nuk është me sasi të asaj që njeriu posedon, po pasunia reale është me sa e shijon njeriu atë që ka. Ska rëndësi pastaj sa është. Pra është një gjë që sidomos te na muslimanët është shumë e theksume, për arsye se e promovon Kur'ani famëdh, por në mas të madhe e promovon shumë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam në hadithe, e pastaj e kanë jetu gjeneratat e hershme të islamit, po e kanë jetu njerëzit e dëshmum të islamit në të gjithë brezat. Ajo është që njeriu me atë që i ka dhënë Zoti, me koni knaqën edhe me undi komad, edhe me undi mirë, ajt do tjetë më i pasun i dunjas. Ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, kad efleha men esleme, wa ruzika kefafen, wa kanna ahu Allahu bima ata.
suksesin më të madh e ka arrit ai njeriu i cili e ka gjetur rrugën e Allahut fuqiplot. Është për udh në rrugën e drejtë. Rizkun e ka të mjaftueshëm do të thonë që nuk e ka të mangët, nuk është fukara. Po prap për me e shiju këto është pikrisht kjo e treta thot dhe Allahu ja ka mundësu që ai me koni knaqën me atë me çka Allahu e ka begatuar, edhe atë çka Allahu ja ka dhënë. Në rrugë vllazën nuk ka nuk ka shkallë të cilësisë së jetës që mundet njeriu me arrit më të madhe se kjo. Njerëzit dalojnë për nga gjendja ekonomike dhe financiare, ka ndonjë milionera, ka miliardera, e ka njerëz në gjendje mesatare, ka njerëz të varfën. Do të thonë dallimet janë po aq sa janë dallimet mes vetë njerëzve. Mirë, po më i pasuni prej këtë gjithë këtyne është ai i cili në e past që thojnë i darën rizkun e një dite e shijan. Thotë elhamdulillah kam sot çka me hangë. Realisht edhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka thonë men asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama khizat lahu ad-dunya bihadafiriha. Ai cili gdhin në mëngjes, çohet mëngjes e fillon ditën, i sigurt edhe i qet, nuk i druhet ndonjë rreziku, nuk e kërcënon kur gjo, nuk ka kur far belaje. Do thon siguria në radhë të parë. Pastaj muafan fi jasadihi, i shëndetshëm trupin e tij. Edhe e ndahu kutu jaume, edhe e ka atë që ka i nevojitet për qatë dit me jetu. Do thonë, e ka ushqimin edhe atë që ka i nevojitet me jetu qatë dit, ky njeri, thot statusin e ka si kur dikush cilit i është dhonë e gjithë dunjaja me qka ka. E dim në rruvlazën se është shumë e mrekullueshme, edhe me elaboru, edhe me e thonë, edhe me e dëgju, edhe nëse dikujt i shkon mendja, ka drejt, i shkon mendja dikujt me thonë, po, amo, kjo është utopike, që është me mujt njëri me eduku vetën e vetë, që është me mujt me u bindë që për një mendë që ka kemi, është ma e mira. Në të vërtet, vlazen, me mujt vetën me e bindë në që te, jashojmë hajrin shumë, për arsye se jeta merë kuptim. E kom përmendë, si rikujtim, javën e kalume një ajet për ajeteve të Kur'anit, të cilin e përmendi shpesh, edhe nuk dyshoj që ju e dini. Allah i madhruar thot, men amila salihan min dhekerin au untha, wa hua mu'min, fele nuhjien nehu hajatën tajjibe. Aji cili bën vepra të mira, qoftë mashkull apo femër, duke qenë besimtar. Qka i takon ati? Ati, thot, do t'ja mundsoj me jetu jetë të mirë. Që t'jetën e mirë, ka me jetu qëtu në dunja, fillimisht. Nuk ka me qenë e përkryme, s'ka me qenë as pa kriza financiare, s'ka me qenë as pa probleme shëndetësore, pra edhe ai cili bën vepra të mira duke qenë besimtar, edhe ai smuhet, edhe ati argjohen paret, edhe ai hasën probleme, që do në thotë se jeta prapë më këmbetet e përkryme, atër cila qenë ka ajo dhe jetë e mirë cilën Allahu po e premtan. Ka thonë Aliu radiallahu anhu, ka thonë Ibni Abasi radiallahu anhuma, do thonë sahabe, djetar, njohës edhe komentues të mirë të Kur'anit, edhe tjerë prej tabinve, Hasan el Basriu e të nxashëm, ka thonë jeta e mirë është, jeta e mirë arrihet, jetohet, atëherë kur njeri unë djet komod me ato shka i ka thonë Allahu i madhrua. I ka thonë shumë pasunin djet komod, i ka thonë pasunin mesatare, prap djet komod, dikujt i ka thonë pak, edhe në djet komod, i ka thonë shumë shëndet, elhamdulillah, thot. Ja ka që Allah ndo një sprovë, aj prapo është komod me sprovën a Allah, që kjo është jeta e mirë. Pse? Për arsye se është njeriun me jetu në komoditet me lidhjen e ti me Allahun e madhëruar. Nga se çdo gjë tjetër është vujtje. Vujnë të ndërru vlazën, vujnë edhe ata që kanë shumë. Ata të cilve Allahu ka dhonë shumë. Provane, gjore ndonjo, nuk po thëmë që është keq me pas, vështë të kuptohemi drejt. Sot ka dhonë Allahu, du të me thonë elhamdulillah, me pas dëshirë, me pas ma shumë, s'ka kur gjatë keqe. Po qka, atë që Allahu ta ka dhonë, me që ato ndiju mirë, mos vuj pësë të ka dhonë ma shumë, për, qëtu është pojenta. Ka të atil që Allahu ju ka dhonë shumë,
po vujnë, për çfarë arsye? Për arsye se ai nuk e kthyr veten, po e kthyr atë tjetrin i cili eventualisht ka mujt me ecë më shumë se ai. Ka mujt dikush me arrit më shumë pasuni ose me arrit më shumë në karrierë, edhe ky vun. Pse vun? Për arsye se është një gjendje shpirtënore, që quhet hased. E që nuk e len njerin rahat, për çfarë arsye? Se len rahat me uni, shejtani tjetër punë s'ka. Se len rahat me uni me ato çka ka, po kthyr atë çka kanë tjerët edhe mundohet me mujt çato me tjetërsu, me mujt çato me përvetsu, ose spaku mundet shpirti njerëzor me u prish, me u korruptu dhe në këtë deregje, që me thonë, edhe mos e pa që a unë e s'ka gajle, po aj mos e past, aj mos ja paft hajren, aj mos e shioft. Pse ndodhë kjo? Kjo ndodhë pikrisht për shkak të asaj që njeriu nuk ndihet komod me atë që i ka dhonë, që i ka dhonë Allahu i madhrua. Pra, njeriu në përmjet të kësaj ndjenje, bëhet falëndërues edhe mirë, jeton mirë, e me jetu mirë, e para, bëhet falëndërues ndaj Allahut të madhruar. Për arsye se, ai i cili menon që Allahu i ka dhonë diçka e njën vetën borzli me i thonë Allahut falënderit. Ashtë kështu apo jo? Ai që mendon se Allahu i ka dhonë shumë, ai e ndin një vetën borzli me qenë shumë falëndërues ndaj Allahut. Po hajtë të marrëm atë kundërtën. Ai i cili mendon që ja Allah mu Zoti më ka dhonë pak, ai nin vetën, pa se nin vetën borzli hes ndoshta ose nin vetën borzli pak me pas Zotit falënderit. Nuk ka më kës të ndërun vllazën se sa më çën mos mirë njas. Me thon Zotit mu më ke dhon, po që çaj ke dhon filonit. Nuk e thot njeriu me fjalë këtë. Gjithson njerëz ngarjerë me fjalë e thojnë. Po e thot njeriu me gjuhën e gjendjes ti. E thot me gjuhën e pakënaqësisë ti. E thot me gjuhën e pangopshmërisë së ti. E cila pastaj manifestohet edhe në gjendje negative, si kurse e përmena hasedin, ose lakmit e ndryshme, që njeriun e shtin me u bo zulumqar, me dal me vjedh, me dal me mashtru, me dal me tjetërsu, me përvetsu, me kështu me radhë, pse ajo lakmia e pamenaxhueshme, nga se nuk e nin vetën mirë dhe komod me atë çka ka. Ose, nëse sëmrin këtë derejgjët poshtërsisë, në kuptimin matë kest fjales. Njëri ju rezikon me mri në deregje, ajo lakmia jo agresive, me këshur kush peshtin dorën gjep me i dhonë diçka, ose kret lidhjet me njerëzit me i pas mbi bazat të interesit, e kështu nuk dënë kërkosh. E kam pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i kam thonë, ja Rasulallah, apo më tregon, i kam thonë dikosh, çka me bo, që me mdasht të Zoti, edhe qka me bo që me mdasht njerëzit. Ka thonë, mosu jep shumë mas dunjas, Allahu ka me të dasht. Synoja akiretin, kur të synojsh akiretin, edhe dunjaja ka me të ardhë, kime e fitu, shup kur gjo, a mos synimin qite ati ku duhet në fund, mos e qite në fillim këto. Dhe, mos lakma ate që kanë njerëzit, kanë me të respektu njerëzit edhe kanë me të dasht. Mos tjetë, mos të mendon dikush, mos jep dikujt arsye me mendu se ti miqësosh me te, shosnosh me te për shkak të pareve tina. Jo, une muj me konë shokje dhe mik, kështu dhët me folë gjendja jonë në rumë lazën edhe sjeljet tona dhe veprat tona. Unë muj me konë shokje dhe mik me ty, thjesht për shkak të njerëzillokot, për shkak të virtyteve, për shkak të vlerave, për shkak të fesë, e kur për shkak të pareve tua. E nëse njeriu arrin çto me dëshmu, ka me qenë i respektuar edhe i dashur prej të gjithëve. Po mbi të gjitha arrin me e jetu dinjitetin njerëzor, që realisht është prej gjonave më të shejta. Prej gjonave më të shejta është dinjiteti njerëzor. Për çata kret rregullat e Islamit, qofshin ato obligime apo ndalesa, mes tjera është janë shërbim edhe të rujtje së dignitetit njërzor. E Gjibrili ka ardhë dhe i ka thonë pejgamberit sallallahu aleyhi vësallem, dhe dije se, nderi më i madhë që mundet me arrit një besimtar, është namazin që e falë gjatë natës, ndërsa krenarin më të madhe që mundet me arrit, është me të regu mjaftu e shmëri në relacion me njerëzit. Me thonë njerëzve, mu mjafton Allahu, mu mjafton ajo që ka kam, për kërkon tjetër në këtë dunjo nuk kam nevoj. Ai që arrin qëto me e dëshmu,
ky ka me qenë njeriu makrenar në dunja. Hajtë këthejhëm edhe njerë, qysh me arrit që te. Në rumë lazën, për me kënë të knaqën me ate që Allah i madhruar në ka dhonë, na do të me e njoftë Allahon. Edhe do të me pranu se Allahu është i gjithdijshëm, i gjithëmshirshëm, po është edhe i urtë. Që dhe me thonë i urtë? Hikmeti urtësia, hikmeti Allahot, është që senet me qitë në vendin e duhon. Kur e pranojmë se Allahu i qetë sendet në vendin e duhon, atër me automatizëm dihemi rahat pëse Allahu filonit i pas ka dhonë kaq, e ati tjetrit kaq, e mu kaq, e kështu me radhë, edhe me pas përzemërsit mjaftueshme se cili pejneve do të me thonë, që kam ka dhonë mu Zotë i kërkuj si ka dhonë. Se për një mend me se cilin prejneve Zotë i është marrë veçanërisht. Se cilit prejneve Allahu në veçanti i ka dhonë diçka. I ka quë edhe sprova, gjithsesi. Edhe i ka nalë diçka. Po që kjo është kompetenca Allahu? Me të dhonë edhe me të nalë. Me të dhonë edhe me të marrë. Me të letësu, po edhe me të avështirësu nga njëherë. Me të dhonë sukses, po edhe me të sprovu. Se natyra e kësa jetë është që shto, kime jetu 60 vjetë, 70 vjetë, tu morën thue, tu quë, tu vazhduë, tu i ka përcy do pengesa e kështu me radhë, ama kur të kalojshë që ta, që është e përkashme. Kur e menojmë 60-70 vjetë do këtë shumë, po kur e menojmë edhe e krasojmë atë tjetërën që s'ka fund heqë, atër kjo është pak, po kush i ka kalu e din halatu konë ndë njo, që valla 70 vjetë i banëm e se sa i banëm, si 2 ditë po mdokën. Të gjithë pra e përjetojmë se me gjithate aje që ka është kalimtare shkon shpejt, e kur e menojmë këtë këto edhe presim pastaj një rezultat i cilë është shumë i këndshëm edhe shumë i kënaqshëm në ahiret, atër i avlen njeriu me u pajtu me zgjedhjen e Allahut të madhëruar. Për me u motivu për këte, normal, duhet me lexu Kur'anin, me lexu fjalët e Allahut të madhëruar, premtimet e ti, ka njëherë Allahu jep edhe arsyetime, si kur Allahu t'i bën të gjithë njerëzit e njëjtë, do të shfaqeshin që rregullimet ndryshme në dunjo, po Allahu i bën do balanse, cilat funksionojnë mrekullushëm, e na i përjetojmë, e ka njëherë edhe si kuptojmë. Edhe kush jeton qështu, jeton shumë rahat. Kush jeton qështu të nërum vlazen, jeton shumë rahat. Nuk ka lakmi përveç se në ate që ka Allahu i madhrua. Dhe Allahu është i vetën, i vetëmi. Që është posedusi i gjithë shkaj e gjithë sësi. Po Allahu është i vetëmi që sa të lakmojmë ma shumë në ate që Allahu ka, Allahu në donë ma shumë. Sa të lypim ma shumë, Allahu në donë ma shumë. Kretë tjertë. Sa do edhe të afërt me kone, edhe prind me kone, edhe vla, edhe dashamir, edhe qka do të qoftë, me po me editaj që ti lakëman në ato që a i ka, thatë kjo nuk o burimir. Me po me i lypë, nështë ta tjepë ndo njëherë, përshka këta saj dashamirësie që ka, po dy herë e tri dikur thotë e të prove, mlove. Do thonë që shtu e njerëzit, atër nuk javlen në rumë vlazën, me u mashtru, edhe me u drejtu aty ku çdo gjë është e kufizume, e me hum shansin aty ku s'ka kur gjëtë kufizume edhe ku kretjen të garantume, fjale është për atë që ka edhe që afran Allahu i madhruar, Allahu na udhëzoftë, na drejtoftë, na forcoftë, Allahu na begatoftë me këtë knaqësi, e cila do të na e mundësoj pastaj që një mend të shijojmë atë cilën na e ka dhënë Allahu i madhruar, e them këtë që dëgjua dhe kërkoj falë për Allahu për vete dhe për ju, andë dhe ju kërkoj falë se Allahu është falës dhe mëshirues. Elhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Në rrumë lazën janë edhe dy gjana praktike, po edhe transeshme një kohësisht, për me mujtë njeriu me arritë këtë gjendje të stabilitetit, të qëtsis, të prehjes, të komoditetit, edhe një mend me e shiju atë që Allah i madhruar të ka dhonë. Për arsye se nëse mbetet njeriu të njëtën të lakmu, unë e kam që ta, po këqyrë filonit shka ka, to një jetën të umunu me emri filonin, këto që e ke ti nuk i me shiju kur. Pra të arsye shiju atë që Allah i madhruar të ka dhonë. Qka është pika e parë për me mujtë me jetësu këte? Do të mi mështetë Allahot edhe mi ju drejtu ati me lutje. Me e lutë Allahun i madhruar. Qka me lypë prej Allahot? Nëse lypim shumë prej Allahot, nuk o marre. Me thonë, o zëtë, bënëm të pasun. Ska kur gjatë keqe. Po, me po,
me të shkumenja ti mi ashtru vetës pytjen, ose dikosh me të pytë. Mirë, po dënë i pasur me u bo, po pse? Në qëtë psen, është shumë me rëndësime e pas ti një përgjigje. E tash nëse edhe je, jedhon mas punës, me të vetë, pse po punan ka shumë, valla, po du me bo pasuni. Mirë, pse? Përgatit e një përgjigje. Ajo sepse jam unë të me shumë, valla, po du me jetu ma mirë. E vlatë të mi dhe trashigimtarë të mi, po du edhe në vdekësha unë me ilonë të pasun, ma mirë ose me ilonë të varfën. Absolutisht kur gjatë keqës s'ka. Edhe në isen tjetër, po du diska piktuhit me investu atje. E që kjo është ma e rëndësishmja? Dhe me koni pasun, për me mujtë me e bletë gjenetin ma letë. Pasuniku ka mundësi. Mi adhonë Allahu menën e hajrit, pasuniku ka mundësi me e bletë ma sigur të gjenetin se sa i varfëni. Edhe pasunia është sprovë, edhe varfënia është sprovë, po pasuniku mundet me dhonë zeqat, i varfëni s'munet, pasuniku mundet me shkun haq, i varfëni s'munet, lojet e sadakas, lojet e ndihmesave, mos t'i përmendim ato. E tash ti dush me e lutë Allahun, qka me e lutë? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka mësua dhe na ka frymzu, edhe kjo është isharet, simbolik, jo simbolik, po është mesaj, që na duhet me e kuptu të nërru vlaza. Pra po them, me lyp prej Zotit, o Zot bënum të pasu, s'ka kur gjatë keqe, po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka lyp kështo. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po ju kallëzoj qka është lut, e masani se cili prej neve le të analizon vetë këtë punë. Ka thonë, Allahumme gjaal, rizka ale Muhammedin kuta. Allahumme gjaal, rizka ale Muhammedin kuta. Lutje e shkurt shumë, ka thonë, o Allah, rizkun familjes tem, familjes të Muhammedit, bënja heq ma shumë se sa kut, një fjallë kut, i thojnë arabisht, me përkëthy shqip, i bjen i dare ditore, i dare i thojnë në gjuhën populore, dhe më thonë, qëto që ka kime hangër me pi, qaj që ka të vynë mrena ditës, nuk ka lyp as javore pejgamberi sallallahu alejhi vesellem. O Zotë, bënja familjes Muhammedit, rizkun i dare ditore. Hasan el Basriu, Allah e mëshiroft, njëri prej tabiinve, e përmend një mësim interesant lidhur me këtë, thot, nuk i ki punë të mirë me bindjen tënde në relacion me Allahun. Nuk i ki punë të mirë me bindjen tënde në relacion me Allahun. Manin men, qëto se është shumë interesante. Manin men, se pëmenoj, javlen me menurët qësaj. Thot nuk i ki pun të mirë në relacion me bindjen tënde, me Allahun fuqi plot, nëse ajo që kiti në gjep të doket edhe ndihesh më i sigurt me te, se sa ajo që ka Allahu. Do më thonë, valla i kam një 1.000 euro, ose i kam një 5.000, ose një 10.000, një hina mirë se me mbova ki diska i kam do pare, po se kam as një, qysh një është ma mirë. Shumë natyrshme, prap, kësha pas qef mos mu kjeç kuptu, gjdo kush që ka njët pak ma mirë, më në komoditet, a më krasot tash vetën, ti ki diçka dhe Allahu ka gjithë shka, qysh do të duhej besimtari me uni, në relacion me shto dyja. Ashtë interesante kjo. Qysh me uni, në relacion me ato që Allahu ka në ato në dim, po me ato që Allahu afron, pra për edhe atë e dim, po ka njëherë po i kemi dyshimet, po i kemi dyshimet, a thu, Allahu e ofron, po ama jep mu, e tash ata jep Allahu ty, problemi është të ti, nuk është e Allahu. Regulo bindjen, regulo gjendjen, bono, sikur fëmija, kanë thonë, në raport me Allahun, bono sikur fëmija, në relacion me prindin e vetë. E lyp një sen fëmija, nona si a jep. Janis fëmija me kajt, nona ja jep. Qashtu me babën, tu kajt, tu që karavitin, zirë senet. Ka e dhe ti që karavitën në relacion me Allahun, tjep Allah, okej, që ka ki. Apo jo me dyshim. O Zot, ti me dasht ma jep që to, po e di që s'ma jep. S'ta jep. Se si jetu e lyp, nuk jetu e lyp me edukat, edukata me Zotin, nuk është as arogancë. Se s'munus mi thonë, o Zot, kimi ma dhonë me zari. Jo, amo Allah, unë e shumë për ullëna, unë e shumë thejhna para teje. Edhe unë jam me të meta, unë jam me gabime, po ti e shumë i mirë. Ti ke premtu edhe e jep, e mban premtime. Mëse lutë Allahun me dyshim. Po, qka të lypsh? Edhe qka të jep Allahu? Dije që aje qka ke lypti edhe aje qka Allahu të ka dhonë,
mundën me konë ndryshe. S'ta ka dhonë ato qka e ke lyp. Po që ato që Allah ta ka dhonë, ajo është ma e mirë se ajo të cilën ti e ke lyp. Për 100.000 arsye, disa mundën me i kuptu, disa mundën kurmës me i kuptu. Edhe pika e dytë, gjithmonë këtë dunjat në dërëm vlazëm kemi mundësi me këqyrë qka ka për rëthneve, që shjetojnë tjertë. Gjithë nga doket se tjertë knaqën, ves nga s'knaqën. Kanerë nga doket edhe ai që është ma fukara se na knaqët, unës jem të u knaqën. Mos të flasëm ai që është ma i pasën se onë, jo vla. Gjithmonë këshyre atë që ka ma pak se ti, thu elhamdulillah, mu zotim ka botë pasër. Këshyre atë që është i smut, thu elhamdulillah, mu Allahum ka dhonë shëndet. Në më thonë, i avlen nga njëherë njeriu me bo krahasime, por krahasimi me vend është e kësyr njeriun e sprovum edhe e shion atë që ty të Zotit ka dhonë, e në kuadrë të atë shijimi është edhe me u bo solidar pastaj për mi anë gjitë dorën edhe dikujt nëse ty të kam betë diçka tepër, a dorën zemër, gjithmonë kena tepër të ndërmu vazë. Nëse pejgamberi sa dhe se më ka thonë o Zot, rizkun e familjes tem bëne të mjaftueshme për idaret ditore, cili prej neve se ka i darën javore ose mujore. Ka raste, dunjoja kur su konë pa fukara, si raste ekstreme, ama dhe kur su konë që ka që mirë që është sa. Edhe na si popull, kur s'kemi jetu me që ka që komoditet, si kur se jetojmë sot. Pse nuk për e shijojmë? Pikrisht për shkak mungesës saj knatësie me ato që ka në ka vonë zoti. Kur gjo tjetër nuk deshta me thonë për gjithë sajtë në rrëm vlazën. Veç, për me e shiju atë që në ka begatua Allah i madhruar me te, du të me konë të knaqën që Allahu në e ka dhonë. E pastaj kemi me e pasi, ajo ka me prodhu të këne, falenderim edhe mirë njohje. E Allahut, kur ti falenderohemi, që ka banë Allahu? Allahu e shtonë pastaj, edhe që shtu shkon të hecë ke punë dhe e risat jemi në këtë dunjo, gjithë mund të u knaqë, gjithë mund të jetu mirë. Edhe kur bojmë se fa, edhe kur jekim keqë. Edhe kur jemi mirë, edhe kur jemi fështirë. Edhe kur jemi shnosh, edhe kur jemi smutë. Ska ma mirë se qështu. Allah i madhrua në e mundsoft këtë knatësime e përjetun dunja, e në e mundsoft pastaj atë knatësine përkryme me e përjetun akheret në gjennetet e tia, insha Allah. Inna Allahe o melaiketahu jesalluna ala nëbija, ju helledhina amanu, sallu alaihi wa sallimu teslima. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, inneka hamidun majid, wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, inneka fil alamin hamidun majid. Allahumma a'izz al-Islam wa al-Muslimin, wa adhill al-Shirka wa al-Mushrikin, wa ansur man nasar al-Din, wa akhdhul man khadhad al-Muslimin. Allahumma man aradana wa al-Islam wa al-Muslimin bisu'in, farudda su'ahu wa kaydahu ala nakhrih, wa ashghilhu binafsi, wa ja'al tadbira wa tadmira ya rabbal alamin. اللهم ردنا والمسلمين جميعا الى الاسلام ردا جميلا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكاها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها عباد الله ان الله امر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واقم الصلاه محمد رسول الله